Mirëmbrëma, le mirë se u gjaje sonte këtu, duke ju përcjell mesazhin e përshëndetjeve nga Tuzi, duke ju rikujtuar se kemi të po të njëjtin mesazh edhe nga Plava Legucia, duke ju treguar si shqiptarët kur me të vendosur se kësaj herë nuk janë, sepse ne kemi ndëgjuar zërin e juve, zëri juve, vullneti juve, ishte që ne të jemi bashkë. Unë që në fillim do të bëjnë një përmirësim në prezentim. Unë nuk jam deputet i Malësis, unë jam deputet i shqiptarëve në Malëzi dhe ashtu do të jam. Të ndëruar shqiptarë dhe shqiptarë të vendosur, jemi të vetëdijshëm se gjithë kohën mundohen me na përça. Unë u kam thënë mbrem në Tuz se ne nuk kemi guxuar të dalim ndaras, ne nuk kem guxim të përçajmë shqiptarët, ne nuk kem guxim të themi se është deputet i Malësis, apo i Ulqinit, apo i Plavkusis. Ne kemi deputet shqiptar të shqiptarve të vendosur dhe vetëm kështu mund të realizojmë dhe mund të kërkojmë të drejtat tona që në takojnë politike. U përsëris gjithë ato që kemi dëgjuar nga kjo fushat. Ne të gjitha ato që kemi menduar që si shqiptar kemi për detyrë që të ja japim këti shtetit ku jetojmë, ja kemi lënë. Mirë po, jo me asë një me, sepse kërkohet që ne, ata që ne kanë borç të ne këthejnë. Le, ju garantoj, se jem kur sot me të vendosur, që gjitha ato të realizojmë. Le, kështu bashkë, si kur ishim Plavë dhe Nguci, në Malësi, sot në Antë Malit, në Kraj dhe në Ulqin, si asë një herë me të vendosur, do të realizojmë gjitha kërkesa tona politike, sepse jemi të bindur, se kem elemit së tjerë, ndërkomtarë, që nësof se nevoja do të në animojmë që të realizojmë këto kërkesat tona. Le, unë kam vetëm njësa mesaje, sepse mrem në Tuz nuk jam pajtua me kryetarin e partisime. Sonte nuk do të partohem me kryetarin e forces. Unë mendoj se nuk ka këtu dilem tëftojmë votoni për lista shqiptare, se vetëm një kini, vetëm një që do t'ju prezentojnë parlament. Ajo është shqiptar të e vendosur. U paracitën lista që thonë se ata kanë guxim. Guximi vetëm i tyre është se kanë guxim të djegin votat e shqiptarve. Asë një tjetër. Ndërsa, me jo thanë të drejten, unë mund të them që dhe mesë miri i njo këta që thonë se kanë një qëlim. Ne dim se cilë është qëlimi i tyre. Kanë një qëlim që të mbrohen nga ato të këqijat që o kanë bërë shqiptarve. Ne nuk kemi kohë për atë. Juftoj që të delin në votime, votoni shqiptarët e vendosur. Asë një dilemë mos të kini, sepse partijë qytetare, Halil Dukovic, Luiz Shkreli, nuk mund të ju përfaqësojnë ju me gjithë se fotografit e tyre i fshehin, në qovë se votoni ata DPS-in, nuk votoni fotografit që i cjesin e për qytet, por votoni Halil Dukovic dhe Luiz Shkrelin, që asë një herë nuk do të qojnë zanin, asë nuk e kanë qu asë një herë, asë kur kanë qenë qeshtjet ma më rëndësi, e kruciale që e kemë panë fund qeshtjet e fjallorit, asë një fjallë, janë qesh, janë përqesh, më duka ju qeshti i vogën, dhe si kure keni përcil ju, nuk janë lollë shumë për aqeshtje. E laj do të me keni mesaj i qartë për ju, sepse ata nuk do të levizit asë një herë, kërë është qeshtja shqiptare, vetëm do të marrin urna. Kështu që gjithë të vendosur, me 16 shqiptarë të vendosur, do tjetë e vetë me alistë, do t'ju prezentoj në parlamentin e Malit Zi dhe do t'i përsëntoj të gjithë shqiptaret pa marë për asojsh krahinat, fenat apo dalimet tjera. Gëzuar fitoren!